Një ceremoni virtuale mes pandemis globale, drejtori ekzekutiv I programit botëror të ushqimit, e pranoj çmimin përmes një videokonference në Rom, ku ka selin organizata dhe falenderoj Komitetin Nobel në Oslo. This Nobel Peace Prize is more... Çmimi Nobel për paqen është më shumë se një falenderim, është një thirrje për veprim, për shkak të kaq shumë luftrave, ndryshimit klimës, përdorimit të uris si një armë politike dhe ushtarake, dhe një pandemie globale që e përkeqëson shumë të tepër situatën. 270 milion njerëz po marshojnë drejt uris. Në vitin 2019, organizata ju dha ndihmë pothuajse 100 milion njerëzve në 88 vende të botës. Komiteti Nobel tha se përveç luftës me urinë, programi botëror I ushqimit gjatë historisë së tij 60 vjeçare ka kontribuar në përmirësimin e kushteve për paqe në zonat e prekura nga konflikti dhe veproj si një forcë lëvizëse në përpjekjet për të parandaluar përdorimin e uris si armë lufte. Drejtori rajonali programit për Afrikën Lindore, Michael Dunford, I dha Zërit Amerikës reagimin e tij për çmimin. This has been Është një nxitje e jashtëzakonshme. 2020-a, siç e dini, ka qenë një nga vitet më të vështira. Covidi ka qenë një tronditje tjetër që ju shtua disa prej përmbytjeve më të rënda në Afrikën Lindore. Një mërtaje me përmasa biblike të karkalecave dhe për fat keq konfliktit dhe pasigurisë më të madhe në kaq shumë vende ku ne jemi duke operuar përsëri, që është shqetësimi kryesor. Dunford tha se çmimi nderon stafin e programit botëror të ushqimit. Ata punojnë në disa nga vendet më të vështira në botë, thellë në teren, qoftë në Somali apo në Sudanin e Jugut, dhe më të vërtet janë njerëz që duhet vendosin jetën e tyre në rrezik për që në gjendje të ndihmojnë njerëzit që nuk mund të ushqejnë vetë. Programi botëror I ushqimit gjithashtu ka koordinuar logjistikën mjekësore gjatë pandemisë së koronavirusit. Drejtori ekzekutiv I programit paralajmëroi se një dështim nga Komiteti Ndërkombëtar për të adresuar nevojën e të prekurve do të shkaktonte atë që ai e quajti një pandemi urie që do ta bënte të dukej I vogël numri vdekjeve të shkaktuara nga virusi.